É camarunha. É bom pastai, një rrugë dy pun. Lirohet tamam. U fut në banjë. Po. Ah, okay. Po sa do kthehem. E do ikit ha një tost. Jo, kështu jam gjithmonë. Me sinqer. Me sigur. Me sigur që e sinqer gjithmonë. Sinqeriteti më penalizon gjithmonë. Edhe unë, dhe unë po është erë, do. Dhe për që po dal njëri me dy ftyrat e tjera, pas taj, kur të regon shumë e drejt. Se se besojnë do që mund t'jesh aqë mirë. Dhe më thonë, një shumë e mirë, sa vështirë për të besua. Pa. Ajde, ju, ajde. Si kishe me gjatë? Ju ventila. Ju venila? Ju ventila. Ju. Apo tila? Juve. Kur shta kalon? Emri? Apo juve? Juve shkoj. Uve të, si a kam qatë. Mu shpisi jo në tjerë. Erit kisha thiron. Po, po, në ma kanë lënë shpis, nuk kisha. Tila ma kanë lënë shpis, po ja kam ndryshu gjithve. Si bitë më marë tila. O, tila, ty të duke të farë, se kanë me ty, e? Farë, farë si përgjishë mitë. Po e tira, po shkjo, shkam gjumë. Po, së më tret asë një mot ashe. Jam mësu gjyshe e gjithë, juve. Vetëm ku e logikoj që për shumë këshu shpecit gjimi trunit, e kap që s'ka njëri tje dhe jam vetë. Aha. Po se mësosh me atë më gjithmonë edhe. Jo, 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 jo. Do pushosh ti? Jo, për shumë katë që nuk e përqafoj kur. Do pushosh? Po. Mos ngelli ma e ti. Hmm? Mos ngelli. Do pushosh? O katë, atë kam përqafu në herë, unë ti? Hajtë për mosu mërzit. Do të vira, mosu mërzit. Ani, e presë. E di pëse, se përqafova Kenin, përqafova, ty të përqafova? Okej, po, pupën. Edhe Nikun, edhe Rionin. Po. Edhe po bëni më abe, thash du të shpërndaj dashurit njësoj të të gjithë. Po shemë ti e prano një përqafim? Po mërë pëse. Edhe... E për në... Thash ka njërës që si kam përqafu kur? Si për po në ditë lindje, po jena përqafu, unë për në ditë lindje. Po jo, kësho përqem, në vetë ti e vetëm përqafim jo. Vetëm përqafim kështu me vendia, jo. Jo. Se që ka bardhi, kjo si ka... Shkelim vërra këzajmë. Ka se jo të njështë, pa. Kjo e shnosh shumë ka sërënë, bëllë. E shnosh? Po. U fëtë ngelli. 3 kila, garan 3 kila i këmo. 2-3 kila. Ti ke vërja njështë se jimë... Dhe më, i qetë. Po jam... Jam të vërja edhe vetë, qëto se këm posë. I shtu për ta. Po dhe? Normal. E, pa na e temi me të vjetë një mëra. Po në fakt, unë jam njëri që nuk i kam shumë qef për qafimet. Pse? Nuk e tip se. Në fakt. Tu me përqafojnë. Ose të përqafoj po. Në më nëtë përqafosht ti po, të të përqafojnë jo. Po. Do të bëjt të ambientohesh në do me të përqafu ti jo. Do të mësoj më ambientuar dhe në këtë. Së ambientuar më dhëtë? Do të mësoj, maja me. Sepse gjitho përqafim që mjepet në duke si kur mjepet fejka dhe unë gjërat fejk nuk i dua. Pikrish pa, do të mbush me në që jetë gjithmonë është fejk. Kastrioti ta e fejk këtë rast. E kuptat? Pa na e ta mund më zgelli maja. Kastrioti ma e fejk? Po. Ta jep sa... Ka që? Ti ma jep një përqafim fake mua? Jo. Jo, jo, po në mërë që jo do thot, e dhe që do thot? Jo, mëj. Jo, vë që farë? Kallzebe juve që këna nejt me një qytet, këna nejt... Si në taku, po në që të kjetu, ku këm jetu une? Në Zvicër. E, se ki përqafu kur? Po mërë, e kom përqafu. Apo si një njoft? E kom përqafu. Jo, në Zvicër është si më njoft. A, si në kon njoft? Si me përqafu vetëm për ditë linje time. Po mirë, s'ka gjoditin tjetër prapë.